Kjera Tito dhe Efidhi dhe smadhnitin me pozat e tyre, ja çfarë po bën bukuroshet në plazhe. Efidhi dhe zbukuroshja ndjekur nga mbi 500.000 njerëz në Instagram është një nga personat që po komentojnë më në masë të madhe pas daljes nga shtëpia e famshme. Pas famës që arriti në këtë edicion të Big Brother ku u shndërrua në një emër shumë të dashur për publikun, Zeshkanja nuk u shfaq më në intervista apo në televizione, e as Luizi dhe Kiara, shoqëria e ngushtë e saj, deklaruan se nuk e kanë takuar Efin për shkak të angazhimeve të tyre. Duket se Zeshkanja më në fund është bërë i gjatë në rrjetet sociale dhe po shijon pushimet e me këtë rast nuk kanë munguar disa poza tepër atraktive me bikini shumë seksi në një prej brigjeve të jugut, ajo shikohet tepër e relaksuar dhe e qeshur. Mësohet nga burimet e afërta se Efi ndodhet në Cap Merlie afër Sarandës, një ndër plazhet me rezidencat më të bukura në jug. Teksa jo nuk ka dashur as të komentoj arrestimin e shokut dhe menaxherit të saj që u ka për posedim droge në një nga partjet në jug. Nga ana tjetër, për diçka tjetër duket se ka shkuar Kiara Tito, moderatorja me re që do e shohim në televizionin Top Channel, ndodhet për disa ditësh në Turqi, kjo për të xhiruar emisionin e saj të ri Kepi VIP-ave që do të transmetohet së shpejti. Ish banorja Big Brother VIP Albania 2, ndërkohë nuk ka munguar në rrjetet sociale me poza aktive. Ajo është faqur tërheqës së fundmi me një fustan të shkurtër ngjyrë të verdhë në të bardhë, teksa duket se e ka kompletuar me një palë syze dielli dhe një sham Dior. Ajo duket të jetë tepër relaksuar, teksa sipas saj pritet shumë shpejt të nisin xhirimet, pasi edhe kasti është vendosur.